si të falim namazin e të ravive. Namazi i të ravive falet gjatë muaj të Ramazanit, edhe atë pas faljes e namazit të jacis, por para faljes e namazit të vitrit. Namazi i të ravis i ka gjithset njëzët rekate. Mënyra e faljes së namazit të të ravive Filimisht bëhet njeti dhe duke thënë Allahu Ekber Meret të këbiri filestar Më pas filojmë rekatin e par Dhe pas të këbirit ledzojmë Subhanen pa Bismillah Pastaj ledzojmë surën El Fatiha me Bismillah Dhe pas saj ledzojmë një suren nga Kurani familart Apo ndonje ajet tjetër kuranor Pastaj duke thënë Allahu Ekber shkojmë në ruku dhe themi triher subhane rabbi el e adhim. Duke unë ngritur nga rukui, themi semi Allahu limen hamide. Dhe duke qëndruar drejt në këmbë, themi rabbena lekel lhamd. Duke thënë Allahu ekber, shkojmë në seqde, i bëjmë dy seqde dhe themi subhane rabbi el e ala nga triher. Pas i bëjmë dy seqde, ngrihemi sërish në këmbë dhe vazhdojmë rekatin e dytë. Edhe rekati i dytë falet njëjtë si kur i pari, vetëm se në filim të rekatit të dytë nuk e ledzojmë subhanen, por me njëherë filojmë me bismillahin dhe ledzojmë surën fatiha, dhe pas surës fatiha, ledzojmë një surët tjetër, apo ndonjë ajet tjetër kur anorë. Më pas bëjmë rukuin duke thënë tri her subhana rabbi el -Azim. Dhe pas taj seqden duke thënë tri her subhana rabbi el a'la Pas i të përfundojmë me rekatin e dytë që ulur dhe ledzojmë E të hiatun i ledzojmë salavatet Allahumme salli ala Muhammed dhe Allahumme barik ala Muhammed Pastaj ngritemi në rekatin e tretë, në rekatin e tretë ledzojmë subhanen pa bismillah, surën fatiha me bismillah dhe ledzojmë një surë tjetër ose ndonjë ajet tjetër kur anorë. Pastaj shkojmë në ruku dhe themi triher subhanë robbiel e adhim dhe pastaj në seçde dyher duke thënë nga triher subhanë robbiel e ala. Më pas ngritemi në rekatin e katërt dhe ledzojmë fatihan me bismillah, një sure apo ndo një ajet tjetër kur anor. Pas taj lëshohimi sërish në ruku dhe dyher në seqde dhe qëndrojmë në ulljen e fundit. Në ulljen e fundit ledzojmë e të hiatun, i ledzojmë salavatet Allahumma salli ala Muhammed dhe Allahumma barik ala Muhammed. Pastaj lexojmë edhe lutjet Allahumma Rabbana dhe Allahumma Rabbana gufirli dhe në fund jepet selam duke thënë Esselamu Aleikum wa rahmetullah në të djath dhe Esselamu Aleikum wa rahmetullah në të majt. Kështu përfundojnë 4 rekate të namazit të të ravis. Këto 4 rekate përsëriten 5 herë, që do të thotë Së bashku bëjnë njëzët rekatë. Namazi i teravive mund të falet me gjemat dhe vetmas, por falja me gjemat në gjami është më evlefshme. Namazi i teravive nuk bëhet kaza.